Kam kënaqësinë të kem zëvendës ministrin e arsimit, zonjën Nina Guga, në studio sot për të folur e diskutuar gjithçka ka të bëjë me nisjen e vitit të ri shkollor, domosdoshmë në situatë krejt pazakontë si kjo që kemi 2 vjet që jetojmë pandeminë COVID-19. Zonja Guga, mirë se erdhët. Faleminderit, faleminderit për ftesën dhe për çfarë ju e quani më shumë të rëndësishme në këtë moment, të rëndësishëm që për ne sigurisht është i rëndësishëm sepse fillon një vit tashmë zyrtar i vitit shkollor 21-22. E them zyrtar sepse ne e kemi nisur që në datën 1 shtator dhe sot është dita e fundit e atij që ne kemi quajtur mësimi plotësues për përmirësimin e dhe përsëritjen e mangësive të konstatuara gjatë një viti më parë kryesisht gjatë mësimit online. A kemi një feedback, kemi një raportim se si ka ecur në pjesëmarrje dhe si organizim ky proces me datë 27 fillon? Ta. Shkolla Ne si Ministri Arsimi që në fillim, kur kemi bërë planifikimin e fillimit të dhe sigurisht marrjen e masave për evidentimin edhe të nevojave dhe se si mund ato t'i rekuperonim, fillimisht ne e kishim lënë një dy javë mësimin plotësues, por mbështetur pastaj dhe mbi gjithë, le të themi, konstatimet tona, dhe bashkëpunimin që ne kemi pasur me mësuesit dhe me prindrit e nxënësve, ne e shtym këtë fashën e mësimit plotësues për 4 javë, kryesisht 4 javë, që i fillojnë nga data 1 shtator deri në sot. Pra, kjo nevojë erdhi si rezultat i një studimi dhe evidentimi që ne i bëm që fundin e vitit shkollor të gjitha institucioneve arsimore, se si ato e kishin zhvilluar mësimin në kushte pandemie, pasi në gjithë territorin shqiptar, jo në të gjitha shkolla dhe institucionet tona u zhvillua i njëti skenar. Kështu që ne na duhet të testoni mënyrën se si ishe zhvilluar dhe ku ishin dobësit e konstatuara. Kjo gjë bëri që të gjitha shkolla si pas specifikave të tyre të sillnin informacionin se ku dorin ato të përforconin mësimet e tyre. Në përmjet agjensisë të sigurimit të cilësis, u hartua një plan mësimor duke filluar nga klasa e 2 deri në klasën e 12, për të përforcuar ato koncepte që përkonin edhe me kohën e mësimit online, por që përkonin edhe me ato nevoja që vetë nxënësit kishin parashtruar përpara mësuesve, se nuk i kishin konceptuar mirë ose nuk i kishin përthithur. Për të kaluar në vitin pasardhës, do të duhet të ishte. Dhe kjo bëri që ne në fillim ta gjykojmë se koshtrirja nuk do të mjaftonte për 2 javë, po do të ishte për 4 javë. Pra ato tashmë kanë punuar me një plan të unifikuar nga Agjencia e Sigurimit të Cilësisë. Por një plan i cili është fleksibël, pra që ndroj fleksibël për gjithë këto 4 javë dhe është përshtatur si pas nevojave specifike të nëzënsve dhe të shkollave. Unë e thash dhe pak më përpara, ka shkolla që e bërë mësimin të plot me 25 minuta, të pandar me turnet, të pandar me grupe, sepse ashtu si që është mundësia e numrit të nëzënsve në përshkolla, betë fjalë për shkolla në qytete dhe në rethet të vogla, por në ato shkolla që u zhvillua me turne dhe me minutazh më të vogël, sigurisht edhe problemet kanë qenë më të shumta. Prandaj dhe u la fleksibël mësuesve që ta bonin vetë planifikimin. A mendoni se janë gati tashmë për nisjen në datë 27? Këtë do thoshja, ne gjatë gjithë kësaj periudhe, 4 javore, Ministria e Arsimit bashkë me gjitha institucionet tona e kemi monitoruar këtë proces. Dhe ajo që unë dua ta them është fakti që ka pasur një frekuentim shumë të mirë të nxënësve. Që do të interesi i tyre ka qenë shumë i madh, dëshira për të qenë në klasë, dëshira, po ka qenë madh. Mos themi se jo vetëm dëshira për të marrë këto mësime plotësuese dhe konceptet, por edhe për të qenë bashkë nxënësit me njëri tjetrin. Sepse ky mësim i plotësues nuk nënkuptonte vetëm 3 orë mësimore, që nxënësit do të ishin, por përtej kësaj edhe janë planifikuar veprimtarë. U ridimensionuan marrëdhëniet në këtë periudhë për të vlerësuar edhe detaje që i merrnin për të qenë. Unë them me emocion këtë, sepse në gjitha takimet që kam pasur në përshkolla dhe direkt me nxënësit, unë i kam parë në sytë e tyre pikërisht këtë lloj dëshire që ata kishin për të gjendur pranë me njëri tjetrin. Dhe them që këtu kemi kemi pritshmëri shumë të mirë dhe një frekuentim shumë të mirë të nxënësve, por edhe pse jo, edhe për atë pjesë që edhe pse e kanë zhvilluar pak në kushte më të mira mësimin, si që thashtë edhe me orë më të plota edhe pandar, por dhe për atë një përsëritje e mësimeve dhe koncepteve gjithmonë vlen. Mos harojmë se janë 2 vite pandemie që kaluan dhe të gjitha ato sigurisht kanë lënë atë gjurmën e tyre, që ne me gjitha forma dhe mënyrat po mundohemi për ta rikuperuar.
Ministre, kush solli në vëmendjen e gjithë dëgjuesve dhe të interesuarve protokollet e reja dhe mënyrën e re të organizimit? A mund ta risjellim për të ndalur në specifika të cilat do duhet kjen parasysh nga prindri ditën e parë të shkollës për fëmijët që i çojnë atje, por edhe për t'i ditur ata më qartësisht çfarë duhet kjen parasysh dhe si është menduar të bëhet organizimi? Atëherë, në të gjitha institucionet arsimore, para universitare, pavarësisht se jemi në mësimin, domthonë deri tani kemi qenë në mësimin plotësues, por të gjitha drejtoritë e shkollave kanë punuar paralelisht edhe për përgatitjen e datës 27 të fillimit të vitit shkollor. Duke qenë se ne jemi ende në kushte pandemie dhe jemi, si thuash, të varur nga zhvillimet dhe dinamizmi i pandemisë, ne sigurisht që do të zbatojmë protokollet që ne na imponon Kujdesi Shëndetësor dhe Ministria e Shëndetësisë, pra Komiteti me orientime. Dhe që në këtë moment që ne jemi ende në kushte pandemie, sigurisht që kemi përcaktuar mënyrën se si do të zhvillohet mësimi. Ne edhe në këto vitin e kaluar kemi pasur gjithmonë në dispozicion skenarët të cilët kalonin nga njërit e tjetri për shkak të ndryshimit të situatës. Në këto momente që flasim, ne do të fillojmë mësimin fizikisht në shkolla, në datën 27 fillon ky mësim. Si pas skenarit një, që do të thotë mësim fizik në shkolla, por duke respektuar të gjithë protokollin anti-Covid. Kushti i parë, sigurisht, është vajtja e shëndetit dhe e mirëqenies. Maska dhe distanca. Është maska dhe distanca. Orët e mësimit do të jenë normale, apo do të jenë shkurtuara? Ja, do të them. Dhe një kusht tjetër është distancimi 1 metër, ose 1.2 metër, ose 1.5 metër, kjo varet edhe nga, si të themi, numri nxënësve në për klasa. Kjo gjë do të bëj që në ato klasa, në ato shkolla ku klasat kanë hapësira dhe e pranojnë këtë lloj distancimi, mund mos ndahet klasa në grupe. Por kur klasa është më e vogël dhe numri nxënësve, le të themi, është 30 nxënës, sigurisht që ato do të ndahen në grupe. Dhe do të funksionojë pikërisht ky skenar i ndarjes së klasës në grupe dhe i zhvillimit të mësimit me dy nën turne, le të themi, brenda orës nga ora 8 deri në orën 14. Kështu, kjo ndarje në nënturne do të thoj që do të cënoj pak minutazhin në orës së mësimit dhe të cilat do të jenë 30 minuta për pos 25 minuta që është ora normale. A janë shpërndarë librat si çdo vit edhe këtë vit, a janë falas ato? Pa. Atë librat në sistemin para universitar në ciklin e arsimit 9-vjeçar janë falas nga klasa e parë deri në klasën e 9, pra nëse vjet e kishim endet pa përfunduar të gjithë fashën e klasave të sistemit 9-vjeçar, si vjet ato e marrin falas nga klasa e parë në klasën e 9. Sigurisht, klasa e parë, e 2 dhe 3 kanë më shumë në përdorim librat falas të rinj, sigurisht edhe klasa e 9. E qartë, sepse bëjnë plotësimet në libër. Për plotësime, ndërsa këto klasat e tjera, sigurisht i kanë libra në përdorim të mbledhur nga një vit më parë se të mirë mbajtur. Në të drejtën është një problem edhe pak delikat, edhe ministria, ne si ministri e kemi pasur në fokus për ta parë nga afër se si realisht qëndron. Dhe nga gjitha monitorimet që ne kemi bërë deri tani, edhe probleme ka pasur që të mos i mohojmë, por pjesa më e madhe dhe në një përqindje më të madhe është që librat janë në një gjendje shumë të mirë dhe mund të përdoren nga vitit. Edhe bashkëpunimi me fëmijët, por është bashkëpunimi me fëmijët, është bashkëpunimi me prindrit dhe me mësuesit, të cilën kur e marrin librin për ta dorëzuar, si thuash, jo vetëm që e mirë mbajnë gjatë vitit, por dhe e kontrollojnë në fund që të jetë i përdorshëm. Cilësua me shumë të drejtë detaje, të lutem. Do më falësh? Po, më falësh që të ndërpreva, se kisha në linjën e librave. Libra falas marrin dhe të gjitha kategoritë e tjera dhe në arsimin e mesëm të lartë, në shkollat e mesme, që janë një pjesë të kategorizuara të fëmijëve, për shembull me nevoja të veçanta apo të familjeve të marginalizuara ose me të ardhura më të vogla ose të fëmijëve që prindrit e tyre kanë rënë në krye të detyrës etj. Pra është një kategori fëmijësh të cilët dhe ata dhe në sistemin e shkollës së mesme i marrin librat falas. Këtë doja të shtoja. Faleminderit që e vure në dukje. Po flisim për të gjitha rregullat, kombinimi dhe organizimi i një protokolli pune në shkolla në varësi absolutisht të shëndetit dhe të ecurisë. Vaksinimi. A është i gjithë staf pedagogjik i vaksinuar? Atëre,
çdo shkollë atë protokollin higjeno-shëndetësor që ne na vjen i gatshëm nga Ministria e Shëndetësisë e përshtat me një rregullore të posaçme të brendshme të vetë shkollës. Gjë që do të thotë që në shkolla janë të ngritura të gjitha strukturat, jo vetëm të pjesës akademike të mësuesve, por edhe të kujdesit shëndetësor që në shkolla janë infermieri, mjeku, stomatologu, psikologu apo punonjësi social. Dhe gjithë së bashku kanë krijuar një komision të koordinimit dhe të mbarvajtjes së zbatimit të protokollit. Kjo patjetër që pasqyrohet në rregullorin e brendshme të çdo institucioni sipas kushteve të asaj shkolle. Por nga ana tjetër ajo që juve po pyesni është procesi i vaksinimit për mësuesit. Po se nga vjet ka ndryshuar. Po, procesi i cili ka filluar që vjet, por ne si vjet jemi në shifra ose në kuota goxha të mira për sa i përket përqindjes së vaksinimit të mësuesve. Janë gati 70% e gjithë mësuesve në sistemin ton parauniversitar të vaksinuar me të dyja dozat dhe gati 80% në proces mëtej janë duke bërë presin të bëjnë dozën e dytë, domethënë që do të thotë deri në dhjetor, do të duhet ta kemi të plot stafin e vaksinuar. Për dikë i cili refuzon në zgjedhjen e lirë të vetën për të qenë i vaksinuar ka një penalitet, cili është kriteri. Ne në këtë rast ne duhet jemi fleksibël, por edhe argumentues dhe justifikues. Ç'do të thotë kjo? Që mund të ketë disa mësues që mund të kenë probleme shëndetësore të tjera, të cilat në bashkëpunim me mjekun, ju apengojnë dhe në bashkëpunim dhe në miratim me mjekun e tyre, ata mund të ta shtyjnë afat kohën e vaksinimit apo të kenë një justifikim nëse ata e kanë kaluar vetë Covidin dhe janë pritje, janë pritje në antitrupa. Pra, janë disa raste të cilat ne do t'i ndjekim rast pas rasti për t'i bërë, në qoftë se ka pastaj nga ta që nuk besoj se do të ketë në sistemin ton arsimor kundërshti për ta bërë këtë, sepse është një përgjegjësi shumë e lartë, sepse je në kontakt, në një zinxhir kontaktesh të vazhdueshëm, je me kolegët e tu, je me nxënësit, je me prindrit, je pastaj më tej me të gjithë aktorët të tjerë që funksionojnë, kështu që besoj se përgjegjësia e mësuesve duhet të jetë në shkallën më të lartë për ta bërë këtë. Në të kundërt, tampone dhe analizat të testet të PCR-s të përjafshme, pastaj do jenë pjesë e këti. Ne shpresojmë fort që të mos ketë një përkeqësim pandemie, dhe urojmë vërtet që jo vetëm me imunitetin e grupit i cili të tufos, i cili është në një përqindje të mirë si pas studimeve të Akademisë Shkencave dhe Shkencëtarëve Shqiptarë, por në rast se duke marrë parasysh më të keqen, a kemi një protokoll në të parashikuar të ndjekjes dhe rregullave të parashikuara në qoftë se kemi një situatë e cila përkeqësohet? Është e përgatitur tashmë Ministria e Arsimit? Pra, e keni fjalën se ne mund të kalojmë në një situatë tjetër dhe a kemi ne një skenar për procesin mësimor? Po. Po, pa tjetër. Ne, deri tani, si që thash, do të fillojmë me skenari një, që është kjo që sa po unë e detajova. Por ne mund të kemi kalimin e një skenari të dytë, që është skenari i përzjerë, që do të thotë dhe mësim fizik në shkollë dhe mësim online, dhe pastaj, ishala jo, nëse situatat përkejsojë se që në ndodhi edhe dy vitet më përpara, është pastaj skenari i gjithë mësimit online. Ne në ndjekim ndërko edhe nga shtëpia, dhe unë kam një pyetje për ju. Kush e vendos zhvillimin e mësimit, para dite apo pas dite? Në iden, si është prioriteti për para dite për ciklin e ullët apo ato të nëndjeqares dhe kryesisht pyesim për fëmijët e klasave të para? Tani, ky është një menaxhim i brendshëm i shkollës në funksion të numrit të nxënësve, në funksion të hapësirave të klasës, të mjediseve që ata kanë, dhe shkollat të pakta në praktikën që kemi pasur deri tani, drejtorit e shkollave marrin dhe organizojnë fillimin e procesit mësimor, bëjnë ndarjen e grupeve, përcaktojnë oraret mësimore si pas minutazhit të orëve të mësimit, dhe mund të qëlloj që brënda një klasë, dy grupe të ndara mund të zhvillojnë në oraret të ndryshme mësimin. Gjithë që do të thotë që gjitha drejtorit e shkollave, sot që ne flasim, i kanë përfunduar të gjitha grafikët e orareve mësimore, i kanë shpalur, kanë bërë komunikimin me prindrit në mënyrë që ato të dinë se kur në çfarë orare do t'i shqojnë fëmijët e tyre në shkollë. Kuptohet që janë, nëse prindrit janë të knaqur apo jo përsa i përket orareve se si ku i përket fëmija e tyre,
Në përshkolla gjithmonë ka pasur fleksibilitet që një javë e bën turni parë ky grup, javën tjetër e bën grupi tjetër, apo ndryshime tjera, po janë thjesht menaxhimi i brendshëm i shkollave. E qartë. Ka kohë të nisë sistemi universitar, por nuk në rihet pa pyetur dot edhe për atë pjesë. Do t'jenë online, apo do t'jenë me pjesëmarrje fizike në shkollë studentët këtë vit? Atëre, unë sigurisht mbuloj sistemin para universitar, po si jam e informuar edhe për këtë pjesë. Tashmë, mësimi ose viti akademik për universitetet fillon në datën 11 tetor. Po. Ideja është që ai të filloj në mësim fizik, si kurse edhe ne në para universitar, po e do të aplikojmë të tilë. Për shumë arsye dhe për shumë, le të themi, nevoja që dhe studentët kanë pikërisht për ta pasur mësimin dhe ndërveprimin interaktiv me pedagogët e tyre në shkollë. Por edhe këtu, ata do të jenë pa tjetër në zbatim të rept të protokollit të shëndetësor. Në radhë parë është ruajtja, ne sfidë kemi ruajtjen e shëndetit, dhe kjo gjë do të thotë që edhe pedagogët, por edhe studentët duhet të jenë të vaksinuar, ose të jenë marrë të gjitha masat e tjera nëse ata do të jenë prezent, për të shmangur një risk infektimi në shkollë. Grupi. Shumë që... Zonja Guga, të falenderoj shumë për prezencën në studio, edhe për disponueshmërinë për të folur dhe për çështje që janë jashtë pjesës së mbulimit. Të fash, në shpresojmë vërtet për vete, si prinder, për fëmijët tanë dhe për gjithë që ky vit jetë më normal, t'i kthehemi normalitetit dhe mundësive për dhënë më të mirën e për fëmijët tanë të jetë më e mira. Po, kështu shpresojmë dhe inshallah gjërat të na vënë mbar. Ne jemi të gjithë të një qëllimi, domethënë dhe të gjitha institucionet arsimore, bashkëpunëtorët tanë, duke filluar nga komuniteti që na rrethon, prindrit, mediat, ju të gjithë së bashku të bëjmë më të mirën, sepse edhe një lehtësim, siç ju e thatë, në rolin e një prindi apo të një dikujt tjetër që na dëgjon në këto momente, është një lehtësim, por dhe një orientim i mirë dhe i dur se si ata të veprojnë për ta pasur më të lehtë këtë proces. Falenderoj shumë, e uroj mbërësi e suksese. Faleminderit dhe ju. Në punën tuaj.